shkruan Ben Blushi, ky djalë në këtë pasyr të thyrë është Lushi. Unë e njoha në Vilbashtov, në fund të gushtit, kur ai me zëtorin e ti, bënte taksistin për qindra dje me vajzat huaj që merrin pjesë në festivalin ilegal. Festivali ilegal është një feste përvitshme në të cilën mblidhen dhe dëfrehen në lirit plot, gati 5.000 të rinj nga e gjithë bota, të cilët qëndrojnë pothuajse 2 javë në plazhet e boshatisurat Kavajës në Vilbashtov. Meqense ata kanë nevojë për shërbime të shpeshta, Lushi dhe shokët e tij nga kjo zonë u garantojnë në mënyrat e tyre kalorësiake. Ishte për shkak të Lushit që un pata mundësi të flisja dhe të fotografoja shumë nga pjesëmarrësit e festivalit ilegal. Lushi ishte pasuar dijim në botën e egër dhe të mbyllur të ilegalëve. Mbi zëtorin e Lushit kam shëtitur në plazh duke parë me mira njerëz të zhveshur apo gjysmë të zhveshur, të cilët flinin pas një nate të gjatë me muzikë dhe dëfrim, apo laheshin në det për të lehtësuar dhimbjet e forta të kokës që kanë njerëzit që abuzojnë për një kohë të gjatë. Lushi ishte shumë i dashur dhe të gjithë e thërrisnin me emër. Mbi zëtorin që e fuste mjeshtrisht në mes të çadrave dhe e hipte mbi dunat e rërës, ai dukej si një shef që kishte dalë për inspektim, ndërsa unë dukesha si vartësi i tij, që me një aparat në dorë po dokumentoja prapësitë dhe mëkatet që duheshin ndëshkuar. Që nga ajo kohë Lushi më shkruan shpesh dhe ofertat e tij për mua janë gjithmonë të çuditshme. Njëherë më çoi foton e një gjarprit të madh dhe më pyeti a më pëlqejnë pitonët. Me siguri Lushi ka menduar se unë mund ta bleja atë përbindësh. Nuk i kam qejf gjerprint, i thash, dhe Lushi nuk u nguli. Njëherë tjetër Lushi më pyeti nëse doja të bleja një tokë në Vilbashtov. Ku është kjo tokë, pyeta. Është afër asfaltit, tha Lushi. Faleminderit, i thash, nuk blej tokë në asfalt. Herën e fundit Lushi më shkroi në datën 29 nëntor, ditën e çlirimit. Sot do mbjell grur, hajde na bëjmë ndonjë foto se ka pamje shumë të bukura. Nuk e di pse Lushi ka fituar kaq besim tek unë si fotograf dhe nuk do ishte çudi që një ditë më thoshte, martoj vëllain, a do vish të na bësh ndonjë foto, çka natyrisht nuk do ta merrja për keq dhe mund të shkoja për të fotografuar valltarët e dehur që hedhin para mbinusën dhe orkestrën e djersitur. Sidoqoftë, në 29 nëntor nuk isha në Tiranë dhe nuk shkova dot të fotografoj Lushin duke mbjell grur, por mendova se nuk ka njeri në Shqipëri që e feston më bukur festën e çlirimit sesa Lushi. Ai mbjell grur në një ditë feste kur të gjithë të tjerët han buk. Që atë ditë Lushi nuk më ka shkruar më. Ndoshta është mërzitur sepse ja kam refuzuar disa herë kërkesat që ka patur për mua. Duke parë fotot e mia të kohëve të fundit, gjeta këtë foto të Lushit në një pasqyrë të thyer dhe mendova se i shkon shumë. Lushi është një njeri me shumë tipare dhe me shumë portrete. Ai është bujk, është taksist, është zbutës gjarprinj, është tregtar. I shkruaj ta këtë radhë për ta përshëndetur. Lushi është kurioz dhe e di që do t'i lexojë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.